Të jesh ato mos jesh si Luana, duke thënë Megi Pojani. Të jesh ato mos jesh si Gjeneta, duke thënë Egli Tako. Showbizi është ndarë ditët e fundit në një sondazh të madh. A ka imituar Luana Vjollcën Megi Pojani apo jo? A ka imituar në pozat e saj Egli Tako Gjeneta Fetahun? Kemi hallet të mëdha. Do thoni ju, shteti, njerëzit, populli kanë hallet e veta. S'na intereson fare. Këto janë halle. Hallet e mia e ashtu hallin tënd. Kështu që do merreni pikërisht me këtë punë takimin tonë në YouTube tek Olti Curi TV. Faleminderit shumë ju që bëni subscribe. Pra regjistroni se subscribe sikur ca e kuptojnë vetë ca jo. Ndjekim siglën tonë fukaresh për këtë emision modest. Okej, ishte pak kohë më parë, Adelina Ismaili, e cila duke dhënë një intervist, u pyet për brezin e ri të këngëtarëve. U pyet për këngëtarët të cilët kanë ndjekur pas moshën e saj, le të themi ato që janë 40, 35 vjeçe, 25 vjeçe apo 20 vjeçare. Dhe ishte Adelina Ismaili e cila tha: të gjitha materialet janë online, të gjitha materialet janë në arkivat e televizioneve dhe mediumeve të ndryshme, që në atë kohë nuk ishte internet, por janë aty, janë në kaseta, janë në kompjuter. Të gjithë e kanë parë se çfarë ka bërë Adelina Ismaili, kështu që ju vetë e kuptoni se kush ka kopjuar kë. E kishte fjalën për stilin e veshje, në dukje, në performanca, gjëra që ajo e ka bërë e para në prezantimin e saj, në festivalet të ndryshme, në koncerte, apo në kudo tjetër që ishin dhe ato mbrëmjet e vitit të ri, ku këngëtarët xhironin këngë të ndryshme, albume, kolazhe me njëri tjetrit. Thënë kjo, për shkuar sot në ditët e fundit, madje ka patur edhe ditëlindjen Kris Jenner, nëna e Kim Kardashian, do thoni ju ç'hyn ajo aty. Hyn sepse ka një ngjashmëri me dy vajza që ditët e fundit në portale po diskutohen shumë sepse kanë kopjuar njëra tjetrën. Mjafton një trup seksi, një trup i mbajtur mirë, një tualet i rënd, buzë të trasha me formë, sy të zi të mëdhej me bisht, flok të zeza të shkurtra, një palë syze të errta ose jo, dhe menjëherë ky look të kujton nënën Kim Kardashian. Por na kujton dhe servisi fotografik të Luana Vjollcës, e cila e ripostoi këtë servis ditët e fundit, orët e fundit,